jemi këtu, këtu. Hajde se jemi këtu, buzdetit jemi. Jemi mirë. Hajde. Hajde, ulu ja. Këtu ulimi? Ha? Këtu ulimi, jemi katër veta. Apo të të jemi si për njëri tjetër. Që thutim? Po pse më të katërt në çadër dorim ne? Po këtu ulimi. Ju të dyrini në rër. Vetëm unë edhe nusja e djalit dorim këtu. Rejmë në. Hello? Ja, ja. Shqiptarin ju më? Jemi shqiptarin, Dakord, dakord. Atere... një çadër, dy shazlone, 20 euro. Ua, sa? 20 euro. Qyqja! Qyqja? 20 euro! Iqe njërë nga krevatët, iqe, iqe, tiri me atë atje në rërë, kurse unë me nusen këtu, hajde, ikë atje të thash, do paguajmë ne 20 euro, jo, nuk bëhet fjalë, një, hajde nuse. Come on baby, sit down. Hajde ulu, nuse, hajde ulu, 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 ulu. Of course, both. Hajde, me gjitha të kotelen tënde. Both? Ha? He? Both! Both, mojnë, both, ka both! Në both, këtu, mami, ulu. Both është të dyja në një vënd, thot dorim ne. Opse, qa do both e saj? Do krevat më vete, dorim bashk, pra... O të hangët, ma të hangët. Kajnë, do se huj në në anës, e ti do ulu, bëf, bëf, një rëketet. Që pa mi, është turpi. Gjeni, o, qënë, e i dy krevat e këtu. Po, po, ty krevate, po, të pagojmë 20 euro? Hajde, hajde, 20 euro të pagojmë. Ullu t'i gotë se babi së të ashtë të reha atë. Thanks. Je përshjento. Aho, një gjë fritërë. Po, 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 Mireke. Ebi. Në përshjirin ti. What are you doing, honey? Don't worry. Babi është... Qa të thot? E ka marë uria, e kuptova. Jo. E ka marë uria të thashtë. Jo. Dere atë mua, be. Ka bërë mamaja për të ngrën, plot ka bërë. O fije, që e të bëmi? Që e të bëmi? O të hamë, se ka rënë djelire, pasaj do të zjemi. O hamë, kam tuja hamë. Se qak e ti? E me këtë turpi për temë, o turpi. Do hamë burek, ori. Një ka kota huj, o turpi për temë. Dhe nëmë, më të lajke. Mosë frifë, isha Allah, mosë frifë. Kidja barkut, ha? Panja, panja, am, am. I'm not hungry. Qa thot? Nuk i hajë, thot. Lere, qa jem nga të të shumë? Plasi pyta, si hajë. Plasi pyta? Unë di plasi pyta? Unë fal shqip. Unë di dua, mirë, faminderit, shumë koqe, shumë... Shumë keqë, thot, keqë. Mashallah, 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 pas ka hetë minutja. Këtë mamaja, kuaj të flasi Amerikanqe, se do në adhje si fare me Shqipe. Tur! Ja, me, një pas ka hetë me Shqipe, një mashallah, më përqeju shumë. Po, po, do një ju të hani. Kushe? E? Se? Ikë ma mos të koqen e nëmi të Shqipe, hikë pra ma. Do në marri, do të marri uria, dhe qa do hash pastaj, na! Ka mundësi ta bëjmë pak pagesën ju lutem edhe po të doni ndonjë gjë për të pirë mund të porositni. Baby, would you like to drink some? One Pepsi, please. Pepsi. Ma, urdhëro. Ka do pish të djali? Një birë me shishe mua. Birë me shishe. O ti ba. I birë, i birë, që aty i birë. Do me thënë, tre bira dhe një Pepsi. Okej. Jo, Pepsi kam vetëm. O fiqe. Fiqe! Fiqe! Kake! Fiqe mi atë gërret, se nuk jenë dasë, me të shtashtë të mërë të e këta! Kam vatë! Fiqe për tona! Do të pishti qikti, moj! No! Do në nonë! Jo, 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 nuk e ka qef! Atë dhe mori këshu të vogël të ftote, kam... Po mirë, nuk e do në plasi! Rëtha! Ka tha? Rëtha! Lataj, lataj! Ta banale! Lasë, lasë! Ta banale që qënka, hajde më ndimo të gjishem pak, hajde, se do në zihem. Hajde, që është aplamat! Lëvit!
E fike. O do hani keni këtë këtu. Ha, që të vendosni këto burekën. Dhe hami se jam kokrën e njëmi të të njëmi. Ajde, më ndimo të hani të thash, më ndimo të gjishem. Ja, ma e këtë hapur sa të gjishem pak unë. Ma e hapur. Po ku të gjvishesh tu, mi, ku të gjvishesh tu? Po këtu, ku të gjishem? Po hikmi e të mrapa, ku gjvishesh gjithë dënjoja mi. Po hikmi për të tëmësi. I ke kësui me njerën gosës huj me të hikë për të... O, të s'ka parë bëjtë kjo. O. Për ke që që gëtë kopi me të shpërlatë të mërë të shpërlatë. Pusho, pusho të tash, pusho. Te, kur isha në mosh, më thosh që sa dilja në det. O, sa e bukur, që ditë eshin të gjithë, kurse tani ke parë bëjtë ajote. Në pas. Që ditë eshin të gjithë. Kur ditë nusja e lomit. Po. E, kur ditë ka deti. Po. Si thoshin, lomë si t'jo lomë, që nusi ke. E bukur, e da jo. Ditë nusja me ndarit. Po. Lomë si t'je me ndarit që nusi ke. E da jo e bukur ishte. Po. Kur ditë që ti, vjeshin njëzit në resht ma fite. A, isha e bukur shumë. Vishin e njëfshin dorën. Masë më zitë të donës. A që, me mamë, më mërë të kja që një të takë. Mami! E, ka një ma kejtë këshin. Mami! A, më qake. E, po mi asë i latë namë, tani, se kupton Shqipa jo. Po në plasi. Pesa, për e skurva. Dalgët. Që thot, që thot? Qa është kjo që i ke mësua, qa është kjo kurva që tha kjo? Ja, dalgët e detit, dalgët e detit, besa. Unë të qej shumë plash këtu, Virgin Place. Tu, në kjeret. Në që. Tu që ti bëj asajeronës, nëse nuk shkejt sa gjallë këtu, për që më që bëj. Atere, një birë për zonjën. Faleminderit. E pësi, zonjusha? Ndër. Po. Papi! Amu! Ti ke? Ha! Jasë morte, ke të bo mi? Ha? Ke të bo? Do në zihem, budala! Nuk mërvesh të besh bronzato! Dhe gjithu lënë kokrën e njëmit për të posa... Ja të duhet e nuse! Ti ke, ti ke! Ti ke! Ti ke! Ka krema jo, ka krem, qa bire bëm? Po të besh bronzato! Besh qokolat! Qokolat! Besh qokolat! Me një... A ti ke? Ka kërën nga jo, mami, birat a dal nga moda është në të dyshit. O, bëthe madhe kjo, e? Nuk duron kjo i do të shtrejta, mirë të lue burrin ti mund pa. Një gjokto. Një gjokto. Se për zotin për të fërë. Mo shikona poshtë, e? Ha! Për zotin për të fërë. Ha! Të bëj atër që së ka boka ka që vjetë. O, ashtë ti ke pjerdhur me koti. Pjerë? Ha? Unë di pjerë, duaj nekë. Unë di pjerë dhe the. Portë, portë, të qëfryhesh. U qëfryhesh të tajare. Të toj ke mësuar. Unë pëlqej shumë kaluar këtu honeymoon. E hëngë që një shturi. Me mamë. Ha? Honeymoon. Të më thot mua jo, honeymoon. Po jo me mamë. Honeymoon është muaj i mjaltit. Po që mund muaj i mjaltit? He, muaj i mjaltit, me që muaj? Muaj i mjaltit me këtame? A ma mjaltin ti!